I cili po të 14 herë. Po lere të marrë e zaqe të 14 herë. Ore, ore, pa e se vetë të një. E vodhe dhe këta. O, Golomas, nga dalë e të marrë. Lego në mitë, kam të në njërë djetër. O, Golomas, e ke për balë malin e... Dëgjo, do të tamil gojnë me shishe pasaj, po lego, mos e zegore me të bojnë. Qa the? Ja, këtë që të themë. Qa the? La pa qënë. Lego në mitë. Ore, kë ofendon ti? Ty të ofendoj. Qa avokati jeti, më? Qa kulture keti? Po si jam si ti, qa kulturë këtë një ofendo? Po me ty do të cilësi për tyja. E minuta të fundit të këtë dhua ti. Kujdes me lapën. Kujdes me lapën. Kujdes o zache me lapën. Se e bur plak o zache. Je bur plakër e qa bënër. Kujtë dhua bur plak ti? Tyrë, ty. Ty të temë. Iskreti. Që shkjo lapë, more. Po ti që ke zbathur në të katra. Ore, jenë të rezia, bërë. Qa fletë? Dijon, si mund të rezia po sjeti? Baj e gojëm. Por kusë, që pu kemi gojëm? Baj e gojëm. O, ignorant, që kemi gojëm i këtu? Ore, ku ti thua ignorant, o, zache. Hu gari, o, ignorant. O, kapteri diktaturës. Se unë i gari të për një punë, t'i zbëna zgjë. O, kapter zache. Dijon, kapteri tua e ke të rëgojë në shpi. Kapter, ti, kapteri diktaturës. Po, se am roba qepsu. Me gojimin qka? Po roba qepë diram, ka qepë kostumin e diram. Ka qepë kostumin e... Ka qepë kostumin prap. Prap.